Profeti ynë Muhammedi alayhi salam ka thënë: Agjërusi përjeton dy gëzime. Idha aftara fariha bi fitrihi wa idha laqiya rabbahu fariha bi sawmihi. Kur ta çel iftarin, agjërusi gëzohet me iftarin. Gëzimi vërtet i agjërusit është sepse e kaloi të gjithë ditën e agjërimit, e përmbushi procesin e adhurimit nga agimi e deri në perëndimin e diellit me sukses. Me sukses në kuptimin që është ruajtur nga të këqijat, është larguar nga veset e liga, është munduar të shkojë drejt punëve të mira dhe me të gjitha ato vepra është munduar të fitojë kënaqësinë Allahut xhelle xhelalu dhe përmbyllja të gjithë procesit të adhurimit. Pra nëpërmjet agjërimit e bën agjëruesin të gëzohet për këtë adhurim që ja dedikoi Allahut të madhërisëm. Pra nuk është gëzimi sepse po ham shumë, nuk është gëzimi sepse po pim shumë, nuk është gëzimi sepse kemi gatuar lëmishmëri të ndryshme të ushqimeve tona, por gëzimi vërtet është gëzimi i zemrës, është gëzimi i shpirtrit, është gëzimi i qenies njerëzore pse arriti ta mbyll ditën e agjërimit dhe procesin e adhurimit me sukses të Allahut të madhërisëm dhe përjedhoi në ditën e gjykimit do të gëzohet me agjërimin e tij, në cilën formë do të gëzohet, sepse do të shikojë të gjitha ato sevape, të gjitha ato shpërblime, të panumërta që Allahu ja ka ruajtur resurse për këtë agjërues në ditën e gjykimit, sepse sa ishte gjallë në dynja, agjëroi ashtu sikur donte Zoti. Agjëroi ashtu sikur duhet të agjëroi me të vërtetë, një agjërues me mendjen e tij, me fjalët e tij, me zemrën e tij, me veprat e tij, me të gjithë qenien e tij.